Mjegjesi gjithër mi se vini në këtë transmitim të parë televiziv në Report Televizion. Si shdo ditë, ndalemi të tituj të gazetave, shkojmë të trafiku dhe të telefonata tuaja, disa telefonata që kam patur shqetsime ditën e kaluar, kemi edhe disa përgjigje për ta, kështu që i lutem të na telefonojnë në pjesën që do jenë edhe hapësira dedikuar telefonatave. Pa unë burko, shkojmë njëherë të titulli i gazetës së parë për mjegjesin e sotën për të parë më në brendi, çfarë kanë shkruar kolegët e redaksive të informacioneve në gazetat që janë ende në print dhe që ende dalin në përditshmërinë e kioska të ndryshme. Shkojmë njëherë tek gazeta Tema në këtë mëngjes dhe shikojmë artikujt e saj të parë. Biseda në Sky, Kamami do ekzekutoj një nga një ata që vran Regisin dhe Emiliano në faqen 6 dhe në faqen 7. Baza detare në Porto Romano kërkon 366 milion euro, NATO ende pa vendim, faqja 4 dhe 5. Shkojmë më poshtë. Akuzat nga protesta para bashkisë të Tiranës, përse opozita ju rikthye, sulmeve ndaj ndërkombëtarve në faqen 3. Lajme të tjera, u njohën në moshën 13 vjeç dhe i kërkoj dorën kur mbushi 15. Gazetari tregon historinë e dashurisë efektivit dhe bashortës së tij që trajtoi me drejtorin e ere. Dëshmia e Rion Goxharës, Lorenci më provokonte vazhdimisht, më thoshte s'ke ç'a më bën, unë të heq nga puna. Ndërkohë në faqen 6, Central për ruajtjen e energjisë, projekti për ditët e vështira, 310 milion euro për linjën në nujore Vlor Brindizi, faqa 6. Në faqen 10 dhe 11, dëshmia e rau e nverin e kisha shokdhome në liceun e Korçës, ku ai përzihej me lloj-lloj horrash, vagabondësh dhe femra imorale, faqa 10 dhe 11. Kalojmë në rubrikën opinion. Nga Merbaze, Berisha si avokat i mbetjeve toksike të Kurumit. Ndërko, veton surroj, revolucionet e Shezlongut në faqen 8-9, Lumkulla, a dhe uim i vetmi i vend në bot në faqen 9. Tërko, kemi ardhë në fund të gazetës Tema, dhe shkojmë njëherë të një tjetër gazet për mëngjesin e sotëm. Jemi tek gazeta Dita. Vendet e varfra po indalojnë importet e plehrave, Shqipria po bën të kundërtën në faqen 15. Nga Artan Duka, legendarët, askush në dhjetorin 90 nuk e imaginonte se me ike në byros, po na poftisej një takim me Kamber, që do të hypnin fikut të pushtetit me soje sorolop e nuk do të zbrisnin më. Faqa 2 dhe 3. Vjen me një lajm të mirë për pensionistët, ndryshime në transportin urban. Pensionistët do të udhtojnë falas tabela elektronike në çdo stacion urbani. Vjen më tej, ndryshon struktura arsimore, nga 1 tetori hyn në fuqi sistemi i ri, vije 3 fuqizimi institucioneve qendrore dhe rajonale, duke ulur kështu peshën e zyrave vendore arsimore. Në Brëndësi, aksidenti në Teg rishfaqet shkelmuesi, rendi publik. Faqja 11, kush është bërë avokati mbetjeve toksike, opinion debat. Në faqen 7, do ketë stadium e Vlora, Korça dhe Durrësi, premtimi i rënë. Çfarë ndodhi me shefin e CIA-s në Prishtinë, takimet e mbyllura, në faqen 4, në faqen 18, pse janë shtuar të rindë me probleme zemre, rubrika e shëndetit në faqen 21. Shkojmë të gazeta Telegraf, shikojmë edhe cilat janë artikuj për sot.
Kryeministri Rama, Shqipëria turistike, prioritet ynë 67.000 vizitorë u mahnitën gjatë korrikut me bukuritë e parkut Divja Karavastan në faqen 2. Bëhe vendos traun, nga 2025-a, shqiptarët që do të hyjnë në zonën Schengen do tarifojnë 7 euro ja rregullat e reja për kalimin në kufi. Konfindustria Kuvendit krijon regjistrin e shpërdorimit të financimeve publike në shëndetësi, arsim dhe energji, po avullojnë miliona në drejtim të pa ditur. Shkojmë më poshtë. Drejtësia Kamzhik në dorën e pushtetit që përgropos pronat e shqiptarve. Lista e rindërtimit, zbardhen emrat e personave përfitues të apartamenteve 2 plus 1 në Durrës, datat kur do zhvillohet shorteu publik, kategoritë dhe dokumentacionin që duhen dorëzuar pranë njësive administrative në faqen 7. Mjeku në familje, epilepsia, simptomat, shkaktarët dhe 8 bimët që kurojnë sëmundjen e tokës, ja si kujdeseni për lëkurën gjatë verës, receta për largimin e toksinave, skuqeve dhe sëmundjet si rrjebulli, faqe 22. Koncesionet glabërojnë 120 milion euro në një vit, koncesionet gangrena e buxhetit të shtetit që mbush xhepat me taksat e shqiptarve rrezikojnë investime dhe rritjen e pensioneve. Fatura e PPP-ve këtë vit u rrit me 11% nga inceneratorët inekzistent dhe rrugët e papërfunduara. Ndërkohë jemi të opinione, femra është skllavëruar nga mashkulli apo ana sjellta nga Klodi Strawa. Vijojmë më poshtë. Dyqanet bio, eksperimenti i dështuar nga Valbona Nathanaili dhe vjerë më poshtë me suplementin Pena Shqiptare. Mirë, nga Gazeta Telegraf do kalojmë të një tjetër e përdiqme në këto momente, do kalojmë të Gazeta Panorama, shikojmë edhe atje cilët janë artikujt kryesor. Kryebashkia Kuvelie, çdo stacion me tabel informuese elektronike. Në faqe 9, subvencioni nga bashkia nga një janari, pensionistët do të udhëtojnë falas me autobus në Tiranë ja vendimi. Masa pensionit, skema e përfitimit, sa do tjetë shtesa për çdo vit punë? Për çdo vit punë, pasi keni mbushur moshën e daljes në pension, pensionistët përfitojnë një shtesë prej 6% ose 0.5% për çdo muaj pune. Për të marrë shtesën e përmendur, i vetmi kusht që duhet të përmbushin pensionistët është gjatë kohës që janë në punë, të marrin vetëm pagën dhe jo masën e pensionit që u takon. Në momentin e shkëputjes së kontratës, aplikohet edhe shtesa mbi masën e përcaktuar të pensionit. Kështu, ata trajtohen si çdo i punësuar tjetër, duke derdhur veç pagës edhe detyrimet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore në faqen 8. Plagosjat e komuna, dëshmi e policit e pash rastësisht nuk kisha qëllim të avisja në faqen 4. Festa e Abazaliut, t'i kthemi kombit të mos e braktisim vendin, mesazhi i Babamondit. Vijojmë më tej. Amaneti nga veprat e bloqet me shënime, arkivohen do shkrimet e kadares, faqa 12. Olga Plumbi, gruaja nga e ardhmja, Valentina Leskaj. Elisa e Zilive Edison Ypi, data 23 gusht, dita e shiritit të zi, Besim Drengjoni. Vijojmë më pas, hetimi mbi bazë dy rrëfimeve, Berisha institucionet shtetërore falsifikuan kodet e ngarkesave të rrezikshme toksike kush e bëri. Si u transportuan 800 ton mbetje toksike nga porti i Durrësit drejt Tajlandës, çfarë po zbulojnë hetimet? Troje që do të merrte Italia, Greqia dhe Serbia, shndërrimi në principat myslimane, si e zbuloi më 1917-ën Leon Trotski traktatin që e copton të Shqiprin, faqa 13. Mirë, nga Gazeta Panorama,
Do kalojmë te gazeta Panorama Sport, për të parë në brëndi edhe artikujt e saj. Pra pas skenat me Maget, Jasa përfitoi Partizani, të kujt nuk arkëtuan ai stacionin, por mbajtën përqindje të kartonit faqen 2 dhe 3. Vëzhgim gjasat për katërshen e Ligës së Kampionëve dhe Superiores nga Duart Zaloshnja faqja 7. Me ma skema abuzive, Tirana gaboi me largimet në faqen 5. Shtubina, Vllaznia e Fortë, duhet edhe një sulmues në faqen 4. Situatë konfuze, treneri i klubit anglez habi transferimi është ende larg, Broja dhe Ipswich në ditën e të vërtetës, faqen 11. Pritje 10 vjeçare, Elbasani tani ka stadiumin Alat, në faqen 6. Ndërko kry artikulli, Këshilli Bashkiak i Vlorës i shtyn kontratën edhe një vit për administrimin e klubit, zbardhen të gjitha polemikat dhe akuzat në mbledhjen e djeshme. Debatet në bashki, flamurtari i mbetet i Drizit, shpërthen kushta, dështim klubin e këthyen si Lamarin, faqa 89. Neuer dhe De Ligt, dy bomba në Gjermani. Kamerat italian, faqa 14, Inter nga Nof Kademi të Mishi dhe Vera, sekretet e Lautit. Faqa 17, Leao në presin të Barça, Furlani jep 0 shanse, faqa 17. Spanjë, roli Mbappes dhe Maskat, Reali Kantier, faqa 18. Angli, Salaz bulohet, dieta yllit Liverpoolit, faqa 20 dhe 21. Dhe me gazetën Panorama Sport, kemi ardhur në fund të leximit të shtypit të ditës, pra të gazetave për këtë mëngjes. Në këto momente, do të kalojmë në një hapsirë me reklama dhe më pas do rikthehemi me trafikun dhe telefonatat tuaja.